Pas vendimit të gjykatës lartë që dosja e 21 janarit i kaloi prokurori së posaçme, ka reaguar sot në një takim me gazetarët edhe kreu i SPAK Altin Dumani. Ai është shprehur se tashmë do të nisë edhe procedimi nga ana e prokurorisë së posaçme për vendimin edhe të gjykatës lartë dhe duhet theksuar se Dumani ndër të tjera me gazetarët ka theksuar se do të nisë hetimi dhe do të zbatohet vendimi i gjykatës së lartë. Gjithashtu Dumani është shprehur se do të koordinohet puna edhe me institucionet të tjera, çka do të thotë edhe me prokurorinë e Tiranës. Mirë, për 21 janari dhe kalimin tashmë në prokurorinë e posaçme do të flasim. Kam në Skype nga Brukseli gazetarin Fatos Mahmutaj. Mahmutaj, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit. Mahmutaj, ju keni qenë dëshmitar më 21 janar. Ne kemi zhvilluar disa intervista së bashku. Si e pritet vendimin e gjykatës lartë dhe për ju, edhe si gazetar me shumë eksperiencë, çfarë do të thotë ky vendim i gjykatës lartë që çështja dhe dosja e 21 janarit t'i kaloi prokurorisë posaçme? Atëherë, faleminderit për këtë lidhje direkte, faleminderit për mundësinë. Atëherë, desha që ta nisja nga fillimi përgjigjen për pyetjen tuaj. E para, ky vendim është shumë i vonuar. Është një vendim i cili duhej të ishte marrë që në momentin e krijimit të prokurorisë speciale dhe gjykatës speciale. Pra, që në ato momente, ose më sakt ishte kaluar tek ish krimet e rënda, pra prokuroria e krimet e rënda duhet ta heton tek këtë çështje direkt mbas 21 janarit të 2011-s. Gjithsesi, kjo është një mini betej e vogël e fituar në favor të drejtësisë. Pra, në këtë lloj forme, drejtësia po shkon atje ku duhet, pra po nisë të shkoj, është shumë pak, nuk mund të flasim, nuk është çështje e madhe, nuk është vendim i madh, nuk është diçka e madhe e pritshme, por unë mendoj që është një hap pozitiv, shumë i vogël, dhe fatkeqësisht mendoj që kjo është një nga ato showet e radhës që drejtësia bën me çështjen e 21 janarit. Pra, në atë ping-pongun institucional, është vendosur në shinën e duhur, por jo të shkoj atje ku duhet. Ku duhet të shkoj sipas jush?